Gazetari Flamur Vezaj paralajmëron se ka nisur lobingjet për zgjedhjen e drejtuesit të ri të SPAK-ut. Sipas tij, personazhet të cilët e meritojnë më shumë këtë pozicion janë prokurorët Adnan Xholi dhe Doloreza Musabelliu. Unë mendoj që personazhet të cilët janë më shumë të meritueshëm për këtë pozicion janë prokurorët Xholi e Musabelliu, thotë ai. Se çfarë do të ndodhë në KLP për shkak se kanë filluar edhe atje lobingjet, njohjet, favorizimet. Unë nuk kam asgjë personale qoftë me prokurorin Klodi Braho apo me Elvin Gogajn, por mos harroni që Klodian Braho është personazhi i cili në vetting ja ka nxjerrë shërbimit sekret DSI-a. E nxori problemet sepse kishte udhëtuar me persona me precedent penal. Nuk po themi që është një nga arsyet për të mos marrë detyrën në krye të SPAK-ut, por mendoj që zoti Xholi është më institucionalist, thot Vezaj. I pyetur se kush po ndërhyn ai përgjigjet, edhe njerëz të politikës, edhe të bizneseve të ndryshme, sepse kreu i SPAK-ut duke u personalizuar aq shumë me zotin Dumani, njerëzit mendojnë që drejtuesi i SPAK-ut ka shumë gjëra në dorë, por prokurorët ende nuk e kanë kuptuar që janë të pavarur dhe për çdo gjë shkojnë dhe këshillohen me prokurorin, me drejtuesin e prokurorisë. Njerëzit janë të bindur sepse është njeri i fuqishëm, është njeri që mund të shkatërrojë dhe të ndërtojë jetë të ndryshme të personave të ndryshëm. Dhe për këtë fakt kanë filluar edhe lobingjet brenda KLP-s, qoftë nga politika e majt apo e djathtë. Kanë filluar lobingjet edhe nga bizneset e ndryshme duke favorizuar personazhe të caktuar. Kanë filluar edhe lobingjet edhe nga vetë zoti Dumani për të pretenduar ose për të lënë zëvendësin e tij të besuar në një farë mënyre. Vezaj shtoi se ndonse në procesin që përfundoi me emërimin e Altin Dumanit në krye të SPAK-ut, pati një interesim të madh të ambasadores amerikane Yuri Kim, këtë herë nuk ka ndërhyrje nga diplomat huaj. Në atë kohë pjesëmarrja e ambasadores në zgjedhjen ose në prezantimin e kandidatëve pranë KLP-s u pa dhe si një presion që po ushtrohej ndaj anëtarëve të KLP-s për të zgjedhur personin e duhur, i cili ku më pas u zgjodh zoti Dumani, sepse në atë kohë mos harrojmë që kishte informacione dhe kishte ankesa nga anëtarët e KLP-s, të cilët ishin shantazhuar në një farë mënyrë nga politikanë të caktuar të SMAIT-s për të mbështetur një kandidat specifik. Këtë herë nuk ka një emër specifik se cilin kandidat ata mbështesin apo për cilin lobojnë. Të gjitha këto janë informacione që qarkullojnë për efekt të fushatave dhe lobingjeve. Ambasada amerikane, nga informacionet që kam unë, nuk ka asnjë preferencë të saktuar ndaj prokurorit specifik, thjesht duan që të respektohet procedura, thot gazetari.